Për shëndetjen zënës të dashur. Mirë se po takoheni me mua, mësuesën Vlora Bunjaku. Sot për ju, kam përgatitur një orë mësimore nga lënda njeriu dhe natyra. Së bashku, do të bëjmë përsëritje për zhvillimin historik, evolucionin e njeriut. Rikujtojmë. A mund më tregoni se kur janë paraqitur njerëzit e parë gjatë historisë së jetës në tokë dhe me cilat krijesa kanë qenë më të afërta? Pra, njerëzit e parë të ngjashëm me ne kanë filluar të jetojnë 100.000 vite më parë. Ata mund të ketë qenë të afër me krijesat e tjera, si kur majmunët që kanë jetuar në tokë. Njeriu më shumë unë gjanë majmunëve antropoid, majmunëve pa besht, si pas shkencës dhe dëshmive të evolucionit dhe fosileve, njeriu dhe këta majmunë kanë paraardhës të përbashkët, nga i cili gradualisht është zhvilluar dhe përsosur njeriu. Pra, siç po e shihni edhe në figurën e paraqitur. A mund të më tregoni se nga kush ka filluar via e zhvillimit dhe ngritjes së njeriut? Pra, via e zhvillimit dhe ngritjes së njeriut ka filluar prej një stërgjyshi të lashtë të majmunit të zhdukur, prokonsul, dhe ka kaluar në për format të ndryshme, si që janë majmunët e jugut, australopithecus, njeriu i javës, pithecanthropus, si që po e shini, edhe në fotot e paraqitura. A mund më tregoni se cilët ishin njerëzit e parë dhe ku jetonin? Pra, njerëzit e parë ishin neandertalët dhe ata jetonin në shpella. Njeriu i vërtet ishte Homo sapiens. Gjatë këtij zhvillimi historik, njeriu gradualisht përsos veglat e punës, fillon të përdor zjarin, zhvillon të folurit, zbut kafshët shtëpiake, fillon të kultivoj bim, e kështu me radhë. Pra, siç po e shihni në figurat e paraqitura. Po ashtu, njerëzit e hershëm ishin të mirë në punë dore. Gjërat e gjetura në shpellat e tyre tregojnë se ata kanë punuar thika dhe armë prej gurëve të mprehtë, si dhe vegla të tjera prej eshtrave dhe materialeve të tjera. Ata jetonin në shpella, ku në muret e shpellave kanë vizatuar kafshët e nxënëra në gja, duke përdorur ngjyra të përfituara nga shtypja e gurëve. Ata jetonin prej gjuetis, peshkimit dhe grumbullimit të bimëve mjekuese. Përkundër dallimeve që ekzistojnë ndërmjet njeriut dhe majmunëve antropoid, ekzistojnë edhe ngjashmëri mes tyre. Si për shembull, gjymtyrët e përparme të majmunëve antropoid janë të ngjashme me duart tona, siç po e shihni figurën 1.73. Në shuplakën e dorës e kanë gishtin e madh të lëvizshëm, të cilin mund ta përdorin.
Pastaj, lëprat e veshit I kanë të vogla dhe lakuriqe, pra nuk janë të veshura me qime si të gjitarët tjerë. Pastaj, në nofula kanë 32 dhëmb, temperaturën trupore dhe pulsin, po ashtu e kanë të njëjtë si njeriu. Shimpanzeja ka dy grupe të njëjta të gjakut, si edhe njeriu. Pa u rrezikuar as pak, shimpanza mund të marrë gjak me transfuzion nga njeriu dhe anasjelltas. Njeriu mund të marrë gjak nga shimpanzeja. Këta majmun së muren nga tuberkulozi dhe sëmundjet e tjera si edhe njeriu dhe mund të mjekohen me barëra të njëjta. Këtu kam paraqitur veglat primitive nga guri dhe eshtrat që I ka përgatitur njeriu para historik. Pra, rikujtuam njohurit rreth ngjashmërive që kanë këta majmun me njeriun. Lexo me kujdes tekstin e më poshtëm dhe nxirr përfundime vetjake për dallimet dhe ngjashmëritë në mes njerëzve. Njerëzit, përveç që dallojnë sipas ngjyrës së lëkurës, gjuhës që flasin, mënyrës së jetesës dhe shprehive, kanë edhe shumë ngjashmëri nga që kanë paraardhësin e përbashkët. Ky paraardhës ka jetuar para shumë miliona vitesh në Afrikë dhe me kalimin e kohës ka pushtuar tër botën. Pra, ju mund të shkruani rreth dallimeve dhe ngjashmërive në mes njerëzve. Do të vazhdojmë me ushtrimin e pestë. Si I shpreh shimpanzeja emocionet e veta? Pra, shohim disa figura me emocionet të ndryshme. Çka mendoni ju? Si I shpreh shimpanzeja emocionet e veta? Po pra, shimpanzeja me grimasa në fytyrë e shpreh gëzimin, hidhërimin, kënaqësinë, dhëmbjen, zemrimin e tjerë. Si kalojnë jetën familjare majmunët antropoid? Majmunët antropoid kalojnë jetë familjare, femra kujdesit dhe I ruan të voglin e vetë. A mund më tregoni se si e quajnë vendorët orangutanin? Pra, orangutanin që jeton në pyjet e Borneos, vendorët e quajnë njeri I pyllit që nuk di të flasë. Orang utan, që të thotë njeri I pyllit. Me kë bëhet mik shimpanzeja I ri I rritur në familjen e njeriut? Shimpanzeja I ri I rritur në familjen e njeriut, I një dhe është I dashur me njerëzit me të cilët jeton, dhe ai bëhet mik me qenin. Ai mëson të kryej punë për të ngrënë pjatë, për të përdorur pirunin, të pi ujë me gotë, të flej në shtratë. Në gjithçka imiton njeriun, madje, diçka ditë mendoj edhe vetë.
mund të përdor shkopin dhe gurin. Koka e majmunit të vogël mezi dallohet prej kokës së fëmijut. Detyrë për punë të pavarur. Hulumtoni në internet për evolucionin e njeriut e veçanërisht për jetën e orangutanëve. Shkruani për shtypjet e juaja lidhur me të dhënat që i mbledhni. Ju faleminderit për vëmendje, miru pafshim.